qoftë hera në cilën shka u pikësparit, dhuni kam dhënuse në tokë shqiptari. E malku qoftë Europa, e vraftë zoti e shoftë me fise, popuj e qytete, edhe premtoj që dërsa tenet moti, kur lufta mos juda për toke dete, se një desaja grim, grim u feshin, me gjak të popojve dhe sundus një usheshin. Përse krat, pa dhim Shqipnis kështu me athyje, e prej lirijet me andalun hovin, gopsi e kujn marsi ka mujt me ushqyje. Po a hoti e gruda mund ta majnë Moskovin,